Në shumë qendra votimi, për rreth 2 orë, procesi i votimit është bllokuar për shkak të mos funksionimit të pajisjeve të identifikimit elektronik, ndërkohë që në disa të tjera ka patur probleme me paraqitjen e komisionerëve. Duke parë situatën e krijuar, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka urdhëruar që në qendrat e votimit ku ka patur probleme me pajisjet, procesi të vijojë manualisht, që do të thotë se zgjedhësit do të identifikohen me anë të listave të printuara. Kuptojmë shumë mirë që gravitetin dhe rëndësinë e kësaj problematike, por kjo është situata, jemi përpjekur që të korrigjojmë prajsa objektivisht ka qenë e mundur në kohë dhe me resurset njerëzore që kemi patur për të ndryshuar situatën. Po, kjo është situata, gjithsesi jep interpretimin e vet në lidhje me peshën e këtij problemi dhe se sa mund konsiderohet problematike kjo situatë. Gjithsesi, edhe kodi zgjedhor dhe aktet regulatore përkatëse kanë parashikuar situata të tilla, veçanërisht në kur implementohet një pajisje elektronike, dhe ka qenë parashikuar dhe është parashikuar në këto akte që do duhet pritet një farë kohë me mundësin, me probabilitetin që kjo situatë të rregullohet. Gjithsesi, duke vlerësuar që në vlerësim të situatës edhe problematikave teknike të marra nga tereni, kemi vlerësuar bashkë me nën komisionerin të linku që për të mos penguar procesin e identifikimit dhe rrjedhimisht dhe procesin e votimit, urdhëruam që procesi i identifikimit të votuesve të bëhet me mënyrën tradicionale, pasi në aspektin teknik nuk kishim asnjë mundësi më shumë që të prisim të themi ndoshta edhe një orë më shumë apo sa llogaritet koha që do duhet të prisnim. Por në cilat qytete ka patur më shumë vështirësi në procesin e votimit? Problematika është shpërndarë thjesht në të gjithë territorin, por në shumicë është në Tiranë, në Durrës, në Shkodër, nëse nuk gaboj. Po ka Tropoj, ka Elbasan, ka Pogradec, ka po diku një qendër votimi, diku 10, diku 15. Ndërkohë që në disa qendra votimi ka patur probleme me paraqitjen e komisionerëve, kryesisht të Partisë Demokratike. Kjo mungesë është zgjidhur nga KQZ përmes zëvendësimit të tyre. Kryesisht kanë qenë në zonat e jugut të Shqipërisë, në Dropull, nëse nuk gaboj, por në përputhje me parashikimet e kodit zgjedhor, po emërojmë ose kemi emëruar më mirë të themi komisioner kryesisht, pasi partitë politike të cilat kanë patur të drejtën për të paraqitur komisioner në këtë qendër votimi, nuk e kanë ushtruar këtë të drejtë dhe në këtë kushte KQZ ka emëruar antar të KQV-s kryesisht. Kanë qenë kryesisht Partisë Demokratike, Celibashi u shpreh se nuk do të ketë automatikisht një shtyrje të orarit të zgjedhjeve për shkak të mos funksionimit të aparaturave të identifikimit elektronik. Nuk mund të ketë automatikisht zgjatje të orarit të votimit. Natyrisht, nëse në orën 19:00 ka votues që janë në radhë për të votuar, ata votojnë edhe tej orës 19:00.